Pas dorëzimit të formularve në kuti që nuk do hapen, grupi Antibasha ka publikuar dhe tematikën e kuvendit të parakoshëm që do mbledh familia Berisha më 11 dhjetor. Me zë me figurë vet Sali Berisha, koka ideatore e Foltores, Evi Kokalari, stafi dhe mediat e tyre, kanë deklaruar se në kuvend do trajtohen vetëm këto 4 çështje. Analizë dhe mosnjohje e vendimit të Lulzim Bashës për përjashtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar, pas presionit që i ka bërë Departamenti Amerikan i Shtetit. Shkarkimi i Lulzim Bashës si shkaktari humbjeve në zgjedhje parlamentare e lokale, si pengmarës i partiz dhe shpërfilës i antarësis e strukturave duke marrë vendime personale. Përcaktim në statut për dorheqje ose shkarkim të kryetarit partiz kur humbet zgjedhjet. Përcaktimi në statut që kur PD fiton zgjedhjet kryetarin nuk mund të bëhet pa tjetër kryeminister, ose nëse kërkon të bëhet duhet vendosur me referendum nga antarësia. Mirë po pas gjithë këti turi takimesh në përqytete me buje ulërima për një kuvend shpëtimi të PD-s dhe demokratizim të saj, bën përshtypje fakti se këto 4 qëllime të vetme të Foltores nuk do trajtohen në kuvend. Sipas njoftimit në platformën e kuvendit nuk është asnjë prej këtyre 4 pikave, por janë caktuar 4 pika të tjera pa asnjë lidhje me zhurmën që u bë kur nisi lëvizja e familjes Berisha. Për shembull, në kuvend do propozohet ndryshimi i nenit 43 fraksion 4 mbi të drejtën për të bërë propozime kuvendit kombëtar, duke ia hequr këtë të drejtë kryetarit e kryesisë dhe duke ia dhënë vetëm këshillit kombëtar ose 15% të anëtarëve të kuvendit. Në kuvend do propozohet ndryshimi i nenit 60 lidhur me rishikimin e statutit, duke ia hequr këtë të drejtë kryesisë dhe këshillit kombëtar dhe duke ia dhënë vetëm 25% të anëtarëve të kuvendit. Çfarë do diskutohet për kryetarin Lulzim Basha? Në rendin e ditës të kuvendit thuhet se do analizohen qëndrimet dhe aktet e Lulzim Bashës në raport me normat e statutit dhe forumet e PD-s, pa përcaktuar asnjë akt shkelje të rënd të tij. Pra jashtë rendit të ditës lënë gjyqi ndaj Lulzim Bashës për përjashtimin e personit non grata Sali Berisha nga grupi parlamentar i PD-s dhe mosnjohja e këtij vendimi që sipas Berishës është marrë nën presionin e SBA-ve. Jashtë programit është lënë dhe qëllimi kryesor i Foltores për shkarkimin e Bashës me justifikimin se do bëhet në kuvendin pasardhës ose me referendum, por është hequr si pik pas vizitës së kongresmenëve amerikan dhe deklaratës së ambasadores Yuri Kim. Në fakt, në asnjë prej ndryshimeve statutore që do kërkohen në kuvend, nuk është shkarkimi i kryetarit të PD-s as kur humbet zgjedhjet dhe as kur shkel statutin me vendime individuale, siç ishte përjashtimi i Berishës pas shpalljes non grata, apo shkarkimi i Flamurnokës, Kolliçit dhe Albana Vokshit. Në kuvend nuk do kërkohet as shtimi në statutin nenit për dorëheqje apo shkarkim të kryetarit kur humbet zgjedhjet, as përcaktimi që kur partia fiton zgjedhjet kryetari nuk mund të bëhet patjetër kryeminist, ose nëse kërkon të bëhet do vendoset me referendum nga antarësia. Ndoshta shkarkimi i Bashës mund të jetë te pika e rendit të ditës të ndryshme ose ndryshe. Foltoria që nga një tallje një loje sajuar nga Sali Berisha me militantët brenda kupolës së Partisë Demokratike, si presion publik për të shpëtuar veten nga vendimi non grata dhe drejtësia. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.